Unë jam lezho tipi ftohtë, shkaj për njale me bjen trohtë, kot më thoni kali coftë, em jem kur mos u shoftë, qysh natë shtatën e kënej, si trim jam jo. Unë jam lezho e djalë shkodran, më janë rrit leshtrat nja tri kllam, tonë Shkodrën e marrë në kam, do ma bojnë vorrin me janë, faje drini nuk mi lanë, shtriu m'hije vesh nën thanë, preferoj puzat po avjan, tavolina bëj hatan, për pilav zemra më qan, prite Zot pasa po pata mish pran, qepi kurva pa qylpan, për majmun me doj në Tiran, me lan babë me lan nan, për një micë, Nuk flas me vëllain. Jam Lezho simpatiku, pseudonimin kam Besniku, kur bin pilaf s'me çon trinku, kam defekt si elektriku, unë e zhgull si quka piku, las te filmi debatiku, ndoshta vllazën mos me t'ligu, si hero më kërkon vigu, pa nuk di pse s'pa mec miku, tavolina tani fiku, ça baj unë s'ta ban insigu. Unë pra Lezhë shqiptari, për biftek unë bëhëm zhari, i vi hapët çdo lokali, sidomos më ka prit mondiali, se klientat unë janë nali, unë jam krejt si Butros Gali, majstra i spara, jo si kali, këshilltar më zgjodhi hekali, du me vjedh për s'me len djali, tana gazetat m'i falë vali. Unë pra Lezhë dashnia, kryet e mbushun plot me thinja, asnjëherë s'me zen taksia, raks janë me nepi anija, terrorist jam në kusinja, me del nomër veç qinia, kua pilafi është partia, për biftek bëhun si dhia, kur bin paç, m'hek policia. Me një dash më ka zanë dashnia, me fut në hell e kërkon shoqnia, kur s'mi hapin pronat e mia, rroftë pra mishi e rakia, ça kam bark s'ma din as cia. Kam dyqanin te Serbia, ma mirë ama se e bia, kur s'ma ne vizën Greqia, se i ha ishit si Turqia. Gëzime një. Ai gëzime. Inshallah shnet. Goja në gjë. Dhe Zoti shnet. S'ka një krejt ma kur të kena ko, në galin kemi. Pse je zanër, ne?